Deri në muajin maj të gjithë subjektet që kryejnë aktivitete ekonomike në zonat bregdetare, si dhe në bregun e liqeneve dhe lumenjve dhe shkarkojnë ujërat e ndotur në ujëra larës, duhet të instalojnë impiantet e trajtimit dhe largimit të tyre. Ndërkohë që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe ajo e Turizmit dhe Mjedisit kanë miratuar rregulla që duhet të ndjekin këto subjekte që lidhen me standardet e kërkuara, në mënyrë që të mos bëhen objekt penalizimi nga task forca që do të ngrihet për kontrollin e tyre. Sipas dokumentit të publikuar në Fletoren Zyrtare, teknologjia e impiantit të trajtimit të ujrave të ndotur duhet të jetë ajo e trajtimit me lum aktiv, ndërkohë që kjo teknologji duhet të implementohet edhe nga subjektet që disponojnë gropa septike. Po ashtu, rregulloria ka përcaktuar dhe vlerat e lejuara të shkarkimeve që duhet të përmbushin bizneset që shkarkojnë ujrat e zeza në ujra larës. Dokumenti përcakton dhe lidhjen me sistemin e kanalizimeve të ujrave të ndotur, si dhe hapat që duhet të ndiqen nga subjektet në rast të mungesës së rrjetit të kanalizimeve në zonë. Detyrimi për instalimin e impianteve të trajtimit dhe largimit të ujrave të ndotur përfshin të gjitha llojet e subjekteve, duke nisur nga strukturat akomoduese, agroturizmat, bujtinat, hotelet, komplekset turistike, baret, restorantet e të tjerë. Ndërkohë që sipas të dhënave nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, në total pranë ujrave larës janë 9000 subjekte. Ndërkaq task forca që do të ngrihet për monitorimin e zbatimit të këtyre detyrimeve do nis kontrollet në teren në javën e parë të majit, që përkon me përfundimin e afatit 3 mujor për instalimin e impianteve, ndërsa në rast të konstatimit të shkeljeve do të mund të vendos gjoba deri në mbyllje të aktivitetit.